Kryetari i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi gjatë një takimi në Sarandë për zgjedhjet parlamentare të 11 majit, u shpreh se qarku i Vlorës, ku bën pjesë Saranda dhe Bashkia e Konispolit, janë zemra e PD-s dhe çamërisë, sepse nga këtu nis kujtesa dhe historia e të gjithë komunitetit. Ai theksoi se PDU ka bërë koalicion me Partinë Demokratike dhe se PDU nuk ka asnjë problem me minoritetin grek. Ne jemi për të drejtat tona dhe për dinjitetin tonë. Mbështesni dinjitetin tuaj, emrin tuaj dhe përkatësitë tuaj si çam. Çështja e shqiptarëve të çamërisë. Drejtësia ne na jep dinjitet, ne na bën nder dhe na jep përkatësi. Me qenë çam është krenari, ne nuk kemi asnjë problem me minoritetin grek në Shqipëri. Ne na duhet që të bënim këtë koalicion të detyrueshëm. Dhe sigurisht që unë kam më shkuar dhe kam bërë koalicion vetëm me PD-n dhe me Sali Berisha. Gjatë këtij takimi, kandidati i PDU-s në qarkun e Vlorës, Skënder Muço, u shpreh se sfidat e PDU-s janë të mëdha, ndaj komuniteti duhet të votojë bijtë vet që çështja çame të vazhdojë të jetë prezente në parlamentin e Shqipërisë, aty ku merr rrugë zgjidhje.